krimi mund të ndodhë kudo. Një koleg në punë më prindjek. Jam sulmuar nga një grup njerëzish jashtë një bari. Buri më dhunon. Dhuna ndodhte prej vitesh, por me ardhin në Tiranë ai më premtoi se gjërat do të ndryshonin për më mirë. Gjërat u përmirësuan për një farë kohë, por pastaj dhuna filloi përsëri. Unë ndihesha shumë vetëm. Më vinte tutur për atë që më kishte ndodhur. Duhet ta rimarr jetën time në kontroll. Dëgjova për shoqatën të drejtat e njerëzit në demokraci dhe vendosa ta telefonoj. Ata më ofruan ndihmë juridike falas dhe përfaqësim në çështjet gjyqësore. Fal mbështetjes së qendrës, unë përfitova ndihmë ekonomike dhe një kredi të butë që unë edhe vajza ime kërkoni sigurin tuaj. Së bashku në mundemi. Pavarësisht nga lloji krimit, telefononi sot për mbështetjen falas.